10 repushues me shqesime të ndryshme të shëndetit përreqiten çdo ditë në qendrat shëndetësore verore, të ngritura pranë pikave turistike. Mjekët e këtyre qendrave në Vlorë thonë se rastet më të shpeshta janë qytetarë me shenja të alergjisë, temperaturë të lartë për shkak të virozave, por edhe djegje lëkurës nga dielli. Rastet që kemi patur kanë qenë vizita rutinë, kryesisht të rasteve të ftohjeve, të problematikave që mund të sjellë deti, si djegjet në plazh, alergjitë ndryshme, kutane dhe ato respiratore, mjekime dhe procedura infermieristike të tjera në varësi të plagëve të vogla që mund kenë marrë pushusit gjatë ditëve të tyre të qëndrimit në plazh. Mi pasur dhe moshat e treta që kanë pasur probleme me tensionin, që thjesht vin për një mati ose për një mati glicemie. Ndryshe nga Vlore, në Shëngjin shqetësuese janë rastet në rritje të pacientëve pozitiv me COVID-19. Të ditë janë shtuar rastet me COVID, duke bashkëpunuar me drejtorinë dhe epidemiologjinë e qytetit të Lezhës, na kanë vënë në dispozicion testet e COVID, po kryem për çdo person që dyshojmë, çdo test të COVID dhe në qoftë se ato rezultojnë pozitiv, në bashkëpunim edhe me epidemiologët e Lezhës, kemi testuar edhe rastet e kontaktit. Deri tani mjekët thonë se fluksi është i përballueshëm, por numri i qytetarëve që i drejtohen qendrave shëndetësore verore pritet të rriten në pikun e sezonit turistik. Në ditët që flasim, që nga data 15 dhe deri më sot, nuk mund të them që kemi patur një fluks shumë të madh, megjithatë presim që tani në ditët në vazhdim kuptohet që me ardhjen e turistëve fluksi do vazhdojë të rritet. Për të garantuar kujdes shëndetësor cilësor për pushuesit dhe turistët që frekuentojnë Shqipërinë këtë sezon veror, janë hapur 29 qendra shëndetësore që shërbejnë 160 mjek dhe infermier të trajnuar për emergjencat dhe do të funksionojnë 24 orë gjatë periudhës 15 qershor-15 shtator.